A ke mbaruar studime themelore dhe dëshiron të avancuosh më tej në studime master, Kolegji AB shpall konkurs për studime master në këto programe studimore. Banka, financa dhe kontabilitet, marketing dhe administrim biznesi, management dhe informatik, juridik penal, gju angleze, psikologi organizative dhe sociale, komunikim masiv dhe gazetari, kultur fizike dhe sport, shkenca kompjuterike, administrat publike dhe diplomaci, arkitektur, dizajn grafik. Regjistrohu tani dhe përfito 35% zbitje ose përfitoni nga oferta tona grupore për studime master. Bëhu pjesë e komunitetit më të mirë studentor në rajon.